Libri në punë 30%, ekuilibri në jetë 24%. Faktori financiar, mbështetje financiare 54%, trajnimet në punë 29%, vendi me cilësi më të lartë jetë 36%. Faktori shërbim, shpejtësia e shërbimit 15%, besueshmëria në emrin e mjekut 33%, profesionalizmi stafit 22%, cilësia e shërbimit 25%. Faktori menaxhim, komoditeti në vendin e punës 22%, korrekcia nga stafi 21%, seriozitetin punë 47%. Pra duket që më shumë vërtiten kanë, më shumë sa pjesa ekonomike kanë për kushtet e punës dhe për situatën përgjithësi. Vendi, nëse mund të themë një fakt tjetër shumë interesant. Realisht mjekët në Shqipëri janë shumë më pak të mbrojtur edhe nga ligji, edhe nga situata që janë. Për shkakun në dy vitet e fundit kemi 20 mjek të dënuar, ndërkohë që në Amerikë është mbi 70 fish më shumë numri mjekëve, kemi vetëm dy raste të dënuara, të dënuar të mjekëve. Edhe kjo e ka rritur jashtëzakonisht grafikun 9, po? Është, dhe kjo realisht, imagjinoj një mjek që duhet punoj me frikë, sepse bëri një gabim njerëzor sot, bëri një gabim njerëzor nesër. Mjekët punojnë gjithë çdo vend botës, edhe në Shqipëri, edhe në Gjermani. Po, në vendet e tjera të botës, nëse mjeku bën një gabim njerëzor, atëherë dëmshpërblimi paguaj një siguracion, çdo mjek kuptohet, dhe spitali dëmshpërblim nga siguracioni që ka paguar gjatë kohës. Nuk futet mjeku në burg për një gabim njerëzor. Nuk flasim për gabime me dashje pa diskutim. Edhe duhet një gjë të prokurisë. Jo, po ka një gjë që doja me thënë, sepse gabimi njerëzor është relativ, sepse këtu është një vend që këtu nuk ka protokolle, këtu nuk ka standarde. Dhe pa u kriju protokollet, si mund të dënosh njëri se është mjeku gabim?